kam largu me qëllim, Ledjana Mevlanit I jep goditjen finale. Ditën e sotme, Ledjana Prenga ka publikuar në profilin e saj në Instagram një foto e cila duket shumë e bukur, shumë sportive. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Madje në kokë mban një kapele ngjyrë roz, Ledjana ka dashur që me këtë foto dhe me këngën në sfond t'i jap një goditje Mevlanit, pasi kënga e ylli limanit flet shumë. Ndoshta kam largu kot, thot Ledjana Prenga për Mevlanin, dhe sigurisht kjo mund të jetë një frazë e ndonjë pikë ribashkimi të tyre, por që nuk dihet asgjë më tepër.